Nga kaloni, sot është data 7 maj dhe është hapja e Beauty Fair Albania 2026. Përveç se kam nderin të ftohem për herë të disat në këto 7 edicione, kam kënaqësinë të jem stilisti i këtyre dy viteve, i këtyre dy fushatave që janë bërë në vizionin e Endrit Martiri dhe jam tepër proud që punoj me ekip me Endrin, me Isidën e me gjithë stafin. Tani po iki të marrë atë zhulaqin e vogël edhe do shkojmë, se na kanë ftuar të dyve. Por është viti i parë që na ftojnë dhe disa brende të ndryshme. Pra, se zakonisht na ftojnë të njëjtat brende, këtë vit unë kam disa brende të tjera, Emi ka disa brende të tjera. Do me thënë, ky Endri është gjigant dhe gjarpin e ka gjetë e ka bërë soj falso. Bravo. Është nga Delis Powers. Ja dhe mbretnesha e mbrëmjes, ku jemi? Ja dhe Deani. Ja dhe Isida. Diçka me ngjyra, tha, wow, diçka dhe pastaj pash veten time, tha, sa bukur. Ej, po do me thënë, edhe këto këtu duhet i bësh me kaçurrela kaq të mëdhaja. Kuptohet, o zemra, që je ti, që nga ngjyrat, që nga energjia pozitive, që sa bukur. Ha? Nuk e di, më duket si kështu real life Fatma kjo. Krem me që do dhe këtu, që të unë këto e kam të maskën, ku është kjo që imja, e kam nga dhuroj e përdor. Këto duhet jenë produkte të reja. Po këto kanë qenë me jogurt. E mbaj mend se kam parë fushatën. Dhe ka dhe linjën Kiki që është për fëmijë, për bebusha. Njerëz, do të provoni këtë, sigurisht e BB creami, që me ta kam parë është gjithmonë sold out dhe best seller, po ju lutem provoni the coffee latte. Këtu është dhe stenda, ja, prap. Prap kjo me kaçurrela, hej, sot nar. Hej, shumë të papara të gjitha. Dhe pash që është e njëjta, i njëjti parfum. Një sekond. Tani unë këtë dua ta vëm, kam vendosur shumë parfume sot, të dini, isha te Casey Cosmetics, isha kudo. Kam por, fal, si kjo është për flok, trup, dhe qenë ka me birë brodej. Pa e hedh flokët, s'doni të shihni në çfarë gjendje janë. Ej, po. Erë pastërtie. E njëjta është e kjo tjetra? Jo, janë të ndryshme. Se s'më the? Ka pas. Hello, Hi, çfarë bëre? Çfarë bëre si kishe? Mirë, moti? Mirë, bravo, po kemi gjithë bashkë. Ciao, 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 jam shumë e këtu. Ka gjë. Paci ka lënë Jo, ai tjetri më pëlqen më shumë, ai ishte më. Në. Atëherë, nëse do vini, ju sugjeroj këtë me birë, nuk e di me çfarë ishte tjetra, po kjo është me me Byshk. Byshk, Byshk. Byshk, Mama. Myshk. Këtë do pritet, e Ose mund të lihet. Edhe kjo me birë njerëz, deri myshk, byshk, byshk. Birë. Hello, si ja kaloni? Erdha këtu te Yves Rocher, faktikisht kam qenë tek eventi shtatori, ku dhe kam përdorur disa nga produktet, ju them vërtetën, mua më kanë pëlqyer të gjitha. Oh, parfum, po, oh, ky është fantastik, ky është për flokët, e kam tester, e kam small edition, e kam travel edition. Edhe ky duhet të jetë për flokët, mendoj, nuk e di. Dhe provova dhe disa produkte të tjera që ishin këto këtu. Kjo është linja aktuale që po përdor. Kjo është serumi. Jo, kjo është SPF-ja e lashtë, serumi, hidratuesi, ka dhe maskë të syve, kremin e syve që është këtu. Dhe mund të vini këtu, sepse përveç se të shikoni ekspozitorin, mund të gjeni dhe produkte me ulje.